Të nderuar teleshikues, Selamu Alejkum. Mirë se vini në ciklin tonë të emisioneve më të ri, Familja. Nuk ka dyshim që familja është institucioni më i vjetër i cili ka lindur me lindjen e njerëzimit. Por, nga ana tjetër nuk ka dyshim që moderniteti dhe kohët e reja e kanë kërcënuar shumë këtë institucion i cili është ekzistencial, jo vetëm për racën njerëzore, por dhe për cilësinë e jetesës. Ali Izetbegoviç ka thënë se arsimi konvencional është një laborator dijesh, por ama familja është edukatori i brezave të së ardhmes. Prandaj dhe Islami e ka imunizuar dhe e ka kuruar çdo kërcënim apo çdo sëmundje e cila i orvatet familjes. Por, që ne ta shtjellojmë edhe më tepër se si e trajton Islami këtë çështje, bashkë me në studio është Hoxha i nderuar Ahmet Kalaja. Hoxhë i nderuar, mirë se erdhët. Mirë se ju gjetëm. Atëherë, çfarë thotë Islami për familjen, Kurani, Suneti dhe më gjerë? Në radhë të parë është mendoj shumë e arrirë që të kemi një një cikël emisionesh që trajtojnë vetëm familjen. Sepse nganjëherë flitet kështu në, në nota të përgjithshme, flitet në përgjithësi dhe shpresoj që ky emision do të jetë një emision i cili e trajton familjen në të gjitha detajet e saj. Edhe për sa i përket rëndësisë, edhe për sa i përket mbrojtjes, edhe për sa i përket mënyrës se si formohet, por edhe të gjitha detajet që përbëjnë familjen. Pra, do të mundohemi inshallah me shpresë Zotit në këtë cikël emisionesh, domethënë të trajtojmë familjen në të gjitha dimensionet e saj, të japim le të themi atë që se çfarë ofron Islami dhe si Islami ka ndikuar në mbrojtjen e familjes dhe pse Islami e sheh me kaq le të themi me kaq seriozitet dhe kaq rigorozitet çështjen e familjes. Familja në Islam fillon siç e përmendët dhe ju me njerëz me me me, me njeriun e parë, me Ademin alayhi salatu selam. Zoti i Madh krijoi bashkë me të bashkëshorten e tij. Pra familja e ka origjinën nga xheneti. Vetëm ky fakt mjafton për të kuptuar se e, familja është burimi më i rëndësishëm i qetësisë, i prehjes dhe i rehatisë. Pra diçka e ardhur nga xheneti në tokë. Pra familja është diçka që na ka ardhur nga parajsa, nga xheneti në tokë. Kështu që ne domethënë duhet ta mbajmë, duhet ta ruajmë dhe nëse duam pak aromë xheneti në jetën e kësaj bote, aromë parajse në jetën e kësaj bote, atëherë le t'i kushtojmë rëndësi familjes. Për këtë arsye në Islam i është kushtuar rëndësi e veçantë, për këtë arsye kemi një sure në Kur'an, pra një kapitull që ka emrin Familja e Imranit, ku E veçanta e kësaj familje është se ka qenë një familje shumë e përkushtuar ndaj Zotit, po edhe një familje ku të gjithë anëtarët gëzonin gjithsecili rolin e vet, pra një familje siç patriarkale siç jemi mësuar të themi, një familje ku domethënë ishte gjyshi, gjyshja, ishte dhëndri, ishte nusja, ishin nipërit dhe ishin mbesat. Pra një familje e kompletuar. E kompletuar. Ë, sikur po na thotë Zoti i Madh, domethënë Besimtarët të cilët i kanë dhënë besën Zotit, që jetojnë simbas, domethënë, ligjeve të Zotit, duhet patjetër të orientohen tek familja. Pra, është shkon natyrshëm besimi në Zot, të jetuarit me ligjet dhe me rregullat e Zotit, shkon natyrshëm tek krijimi i i familjes. Për këtë arsye, domethënë, konsiderohet rrethi i parë i njeriut ose brezi i parë ose konsiderohet le të themi streha e parë, nga aty fillon gjithçka, nga aty formohet gjithçka, nga aty njeriu merr, le të themi, form, merr formimin e plotë të karakterit të tij. Për këtë arsye, një familje e mirë, një familje e konsoliduar, një familje e rritur në norma, një familje e cila është është zhvilluar në vlera, pa dyshim se individët që do të vinë nga kjo familje do të jenë jo vetëm dobishëm për familjen dhe për ruajtjen e kësaj familje dhe për mbarëvajtjen e saj, por do të jenë le të themi, do të jenë do të jenë çelësa pozitiv dhe produktiv për shoqërinë mbarë. Domethënë njerëzit të cilët kanë ndryshuar, le të themi, rrjedhën e historive, kanë qenë individë, po individë të dalë nga familje të cilat kanë pas domethënë një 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 taban, siç e themi në gjuhën më popullore, një taban të shëndetshëm, një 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 pra, një etalon matës i suksesit. Po, absolutisht dhe ka ndikuar kjo. Për këtë arsye, siç e përmendëm pra, e gjejmë që Islami kësaj pjese i ka kushtuar shumë rëndësi. Ë fjala aile apo fjala el ehl apo fjala el usre, të gjitha këto, domethënë, vijnë me kuptimin e e familjes, po gjithsecila le të themi merr një kuptim disi më më në vete. Për shembull, kur vjen tek el usra, domethënë vjen nga shërbimi. Pra, çdo anëtar i familjes është në shërbim njëri tjetrit. Kur vjen tek fjala aile, domethënë njeriu mbetet i dobët dhe do të jetë i varfër, le të themi, nëse ai nuk ka mbështetjen e familjes, pra ka nevojë pra për mbështetje, pra mbështesim njëri tjetrin. Vim tek fjala ehl, që domethënë, le të themi për prej kuptimeve që që merr fjala, domethënë është njeriu ndihet i lumtur dhe gëzohet kur ka, domethënë gëzimi i vërtetë dhe lumturia e vërtetë e njeriut fillon pikërisht në në familjen e tij. Pra, shërbimi, mbështetja dhe lumturia buron pikërisht burimin e vërtetë e ka nga familja. Për këtë arsye, edhe në botën le të themi laike, njeriu i cili ka një familje të çoroditur nuk shihet në sy pozitiviteti për të qenë lider, për të qenë udhëheqës, për të qenë njerëzit në përgjithësi çfarë bëjnë kur duan të marrin dikën në punë apo kur duhet ta punësojnë apo nëse do t'i futet politikës a ku di shohin ndër të tjera shohin edhe CV-në e tij dhe shohin suksesin e tij në familje. Pra një i cili është i çoroditur dhe s'ka arritur të ketë sukses në këtë grupim kaq të vogël njerëzish, në grupimin më të vogël të njerëzve që janë edhe lidhjet e gjakut dhe ndjenjat dhe gjithçka brenda, atëherë ky njeri nuk mund të jetë dikushi për të qenë lider, për të qenë dikushi në jetë. Pra ka ka të bëjë shumë. Ajo që thotë populli, kush është haram shtëpisë, mund të jetë halla në rrugë. Po, ka një shprehje. Po. Bukur. Ë krijimi i familjes sipas dispozitave të Islamit, a është detyrim sepse sot jetojmë në një epokë ku njerëzit në emër të karrierizmit Thotë, pse ta marr përsipër këtë barrë? Çfarë dispozite ka krijimi i familjes? Po, është e vërtetë. Ne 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 fatkeqësisht, fatkeqësisht dhe fatmirësisht se është në të njëjtën kohë, domethënë i ka të dyja brenda, fatkeqësisht me kuptimin se sulmi dhe dhe dëshira për ta për ta çmontuar familjen është është trend, pra jetojmë në një kohë postmoderniste që ë ë si me thënë çmontimi i familjes dhe dhe i i i, i nxjerrjes në rrugë, në thonjza pra të anëtarëve të familjes, të individëve të familjes është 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 duke është duke u kthyer në synim. Ë dhe jemi fatlum që ne jo, kemi akoma jemi tek kjo pjesa le të themi e mbrojtjes, tek pjesa e, e, e ruajtjes, tek pjesa e konservatorizmit që familja për të se familja është gjëja më e rëndësishme, po na iku dhe familja nga duart, do të thotë se shoqëria ka marrë fund. Për këtë arsye, domethënë, feja dhe besimi në një nga, le të themi, synimet e veta dhe qëllimet e veta ka familjen, mbrojtjen e familjes, ruajtjen e familjes, madje një familje e shëndetshme është tregues i një besimi të mirë dhe një besimi të suksesshëm. Dhe shthurja apo shkatërrimi apo humbja e familjes normalisht kur kur janë brenda le të flasim hapësirave dhe mundësive se ka gjëra që nuk janë në mundësinë e njeriut, po po flasim për normalitetin. Atëherë Islami e ka konsideruar krijimin e familjes si si normë natyrshmërie. Zoti thotë në Kur'an, çdo profeti i kemi lënë një familje. Pra sikur po na thotë, ju që mendoni se po ndiqni rrugën e profetëve, duhet të krijoni familje. Për këtë arsye ne themi, ata të cilët në emër të fesë pretendojnë se nuk duhet të krijojnë familje që t'i përkushtohemi Zotit, themi këto nuk kanë lidhje me Islamin. Pse? Se njeriu më i përkushtuar ndaj Zotit dhe njeriu që ka pas misionin më të rëndë në historinë e njerëzimit është profeti Muhammed. Po pse edhe profetët e tjerë? Dakord dhe profetët e tjerë, po ama ky ka qenë i fundit. Dhe ky, domethënë, misioni i tij nuk kishte më ripërtëritje, nuk kishte më dikush tjetër që mund të bënte rregullime. Ky ishte i fundit. Dhe misioni i tij ka qenë misioni më i vështirë. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Ty do të japim dhe do të do të do të do të, do të inspirojmë një fjalë e cila ka peshë shumë të madhe. Të shtrihet për mbarë njerëzimin pas tij. Në si tha Khadijës, e Khadija tha dhahaba ahdu an-nawm. Khadija mbas sot tha nuk ka nuk ka më gjumë për mua, masi i zbriti ky ajet kuranor. Pra dua të them misionin dhe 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 dhe, dhe detyrën më të madhe në këtë botë e ka pas profeti alejhi salatu selam. Edhe në raportet e tij me Zotin ka qenë norma më e lartë që mund të mendohet, edhe në raportet e tij në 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 transmetimin e fjalës së Zotit ka qenë norma më e, si me thënë më më e mirë që mund të mendohet. Në të njëjtën kohë ka qenë shembulli më i mirë në familje. Në krijimin e familjes, në ruajtjen e familjes, në raportet e familjes. Pra, ça dua të them me këtë që krijimi i familjes nuk bie ndesh me krijuesin, përkundrazi, suksesi në familje është raport i mirë me krijuesin. Për këtë arsye çdo lloj thirrje me farefisnin, që thot kush kënaq farefisnin ka kënaq krijuesin. Ne po flasim pra, tani për diçka shumë më të ngushtë. Po. Islami bile thotë siç e thua ti ka thënë dhe edhe gjakun duhet me mbajt, jo, jo familjen që s'bëhet fjalë, s'diskutohet. Për këtë arsye unë thash domethënë çdo lloj thirrje në emër të fesë dhe të besimit, që ne nuk do të martohemi se t'i përkushtohemi Zotit themi prit. Ti me Islamin, me fenë nuk ke lidhje, sepse ti bie ndesh me profetin alayhis salam. Ose thuaj unë nuk jam ndjekës i Muhamedit, më pëlqen me qenë musliman, po jo si ndjekës i Muhamedit. Po, të themi ti është zotni e ke deklaruar veten tënde. Po ti thush vetes musliman, e thush jo unë nuk martohem, unë nuk krijoj familje sepse dua të jem vetëm po, atë i bie ti o ti më i miri O profeti Muhammed alayhis salam më i miri. Normalisht që nuk mund të bëhet krahasim, atëherë ti e tregove vetë se nuk ke lidhje me fenë e Zotit. Pra e thash këtë për të treguar se krijimi i familjes është është nevojë, është natyrshmëri, po është edhe besim. Nevojë se njeriu or zotëri ka nevojë në një moment caktuar të ketë të ketë njerëz rreth e përqark, sepse përndryshe do të kalojnë përbindësh. Njeriu, domethënë, është është natyrshmëri, sepse Zoti i Madh e ka krijuar njeriun që ka nevojë të ketë një bashkëshorte, ka nevojë të ketë, është natyrë njerëzore, nuk mund të dalësh nga natyra njerëzore, që Zoti e ka krijuar njeriun. Dhe është fe dhe besim, pse? Sepse ne muslimanët themi, njeriu e tregon veten e tij më së miri në familjen e tij. Pra nuk mund ta njohësh kurrë a askënd siç e njeh atë familja e tij. Atë për ju, mirë për ju familjen e tij, ka po, ditë. Po. Pra treguesi kryesor i njeriut është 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 familja e tij. Për këtë arsye dhe Islami i mëshon kësaj pjese shumë që muslimanët duhet të krijojnë familje, ë duhet të lejnë pasardhës në mënyrë që të vazhdojnë si me thënë atë qëllimin dhe synimin për cilin Zoti i Madh e krijoi këtë botë dhe këtë tokë. Arsyeja përse Zoti i Madh e krijoi këtë botë dhe këtë tokë është që të ketë njerëz të cilët adhurojnë Zotin, të cilët kujdesen për këtë botë, të cilët, si me thënë, e kanë përgjegjësi mbarvajtjen, krijimin e kushteve më të mira, ruajtjen e këtij amaneti që është kjo botë, kjo tokë e kështu me radhë. Pra, nëse nuk do të ishte familja, Nëse nuk do të kishim familje të suksesshme, atëherë gjërat do të shkonin drejt dekadencës. Gjë që ne e shohim për shembull në Europë. Çka ka ndodhur? Familjet kanë shkuar drejt hapjes, po një hapje ekstreme dhe ë një individualizmi i cili fatkeqësisht është futur dhe tek ne, që njerëzit vetë mjaftohen me veten e tyre dhe një le të themi nga Problemet kryesore që ka kjo tematikë janë është teknologjia dhe rrjetet sociale. Pra e kanë çuar njeriun në e kanë çuar një një lloj, ku e di unë, stadi që s'i hyn punë askush dhe asgjë, mjafton që të ketë një celular në dorë, është është razi, siç përdoret gjuhën popullore, është razi që të ushqehet qoftë edhe një herë në ditë. Po pa telefon. Vetëm mos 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 t'i mos t'i pengohet rrjeti social apo mos t'i pengohet teknologjia. Në fakt në shkencat ekonomike ë ka një debat kur flitet për taksat ose për marrjen e borxheve dhe është pjesa dhe është pjesa e trashëgimisë së huas tek brezat që do të vinë. Pra imagjinoje kur flasim për punën e parasë, ë imagjino se sa rëndë është nëse një person fjala bie nuk nuk martohet dhe nuk krijon ë pasardhës, sepse ne jemi sot këtu falë dy prindërve. Dhe minimalisht ndoshta e kemi borxh njerëzimit, minimalisht dy fëmijë, pra që të ruajmë normën, përndryshe ju e përmendët pak, shkojmë ke plakje e popullsisë, siç janë në Europë shumë popullsi që po zhduken. Lidhja që doja të bëja dhe që ngrihet pyetja. Jo, ajo që është shumë interesante që më bën përshtypje, domethënë, ngaqë njeriu e ka nevojë dhe natyrshmëri njerëzore të ketë një familje, duke qenë se nuk kanë fëmijë, flas për për pjesën e Europës, domethënë, çfarë bëjnë? Krijojnë një familje tjetër, që është familja me qen hmm. dhe familja me mace apo me kafshë të tjera. Domethënë, unë un nuk kam është është zëvendësuar. Nuk po. kam asgjë kundër kafshëve, a kupton? Pikërisht. Sepse Islami thotë çdo lloj sadakaje, pra çdo lloj bamirësie që bën ndaj çdo gjallese ke Zoti të shkruhet sevap. Por pse mos ta bëj unë bamirësinë tek fëmija im? Pse mos të kem unë trashëgimtarët e mi? Pse duhet me unë kam parë, domethënë me 4-5 qen. Domethënë po, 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 e tërhiqnin qentë nëpër rrugë. Ndërkohë që mund të kishte shumë mirë fëmijët, nipërit dhe mbesat. Gjakun e vet, po. Më se vërtet. Dhe pyetja që ngrihet këtu, më duket se ka dhe një hadith, nuk e di sa i saktë është. Pra që nuk nuk e lejon që të bëhet ejakulimi jashtë. Pra, nëse le të themi ne kur nuk martohemi po bëjmë një atentat, thonjëza ndaj brezave të ardhshëm. Pra, po eliminojmë me mos ekzistencë dikë. Dhe ky hadith, a hyn ndoshta ke ke mëkatet nëse një person nuk krijon familje kur i ka mundësitë? Atëherë, krijimi i familjes në Islam, domethënë ka le të themi dijetarët le të themi thonë që kalon në pesë faza. Ka momente që është obligim, ka momente që është i pëlqyeshëm synet, ka momente që është mubah, domethënë i lejuar dhe ka momente që është mekruh, i papëlqyer dhe ka momente që është i ndaluar dhe haram. Është obligim kur njeriu i ka mundësitë, i ka kushtet, po ka edhe le të themi pjesën pjesën e pasionit, e epshit, atëherë në këtë rast thotë është obligim. Ë nëse i ka kushtet dhe mundësitë, ë por domethënë nuk është se është aq rënd në pjesën e epshit, atëherë është synet. Ose për shembull e ka pjesën e epshit, por nuk është se i ka mirë kushtet, le të themi, atëherë në këtë rast është synet. Është e lejuar atëherë kur situata është, domethënë nuk është Po, në mes. Është e papëlqyer atëherë kur ai mendon se do të bëjë padrejtësi dhe është haram kur njeriu është i sigurt se po të martohet do të bëjë padrejtësi ndaj ndaj bashkëshortes. Pra, kanë thënë dijetarët ligji i martesës apo sepse kur flasim për familjen, fillon çdo gjë tek martesa, ka thënë kalon në këto pesë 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 ligjet e Islamit. Dhe në fakt ka dhe një hadith ku profeti alayhis salam i nxit, thot martohuni sepse unë me ju krenohem për Ka dy hadithe shumë interesante. Hadithi i parë është sa herë shifte çuna të ri. Pejgamberi alayhis salam ulej në mesin e tyre dhe ju thoshte, ja mashara shabab, o çunat e ri, kush ka mundësi prej jush të martohet, të martohet. Prandaj o çunat e ri, kush ka mundësi prej jush të martohet, të martohet. Mos e lini mas dore, mos e lini në harresë, sepse në momentin që njeriu kalon 25-ën, fillon dhe humb shijet. Fillon dhe ato jo, fillon dhe bëhet bëhet kalon filozofi, fillon edhe sheh gjëra që nuk duhet t'i shohë. Kështu që sa më shpejt. Sa më shpejt aq më mirë, se nuk duhet të vejë moshë se pastaj thon ka thon hoxha kjo moshë. Por është mirë që mos të vonohet për ata që i kanë kushtet dhe mundësi. Pra hadithi i parë është o ju të rinj, kush ka mundësi pra, prej jush të martohet, të martohet. E kush nuk ka mundësi, se mund të jetë dhe kjo, atëherë thotë le të agjërojë. Sepse jeta është është e rrethuar dinamike. Po. Nëse, domethënë, nëse në kohën e pejgamberit alayhis salam ai ju thoshte martohuni ose agjëroni, nuk e di çfarë duhet të themi ne sot, ne sot po, që po, është po, po. çdo gjë mund të arrihet shumë kollaj. Hadithi i dytë është ai hadithi që ju e përmendët, ku pejgamberi sa nxiste që rinia muslimane të martohet dhe është hadithi ku pejgamberi alayhi salatu selam thoshte martohuni, shtohuni, bëni sa më shumë fëmijë, se do të ndjehem mirë unë në botën tjetër kur do të shoh, kur do t'ju shoh juve me familje të mëdha. Pra, edhe vetë profeti alayhi salatu selam, siç kishte një familje shumë të madhe, dëshironte prej nesh që gjithsecili prej nesh të krijonte dhe të kishte një familje të madhe, madje profeti alayhi salatu selam ë vetë ai është bërë siç i themi në gjuhën popullore shkues ose shkes apo ndërmjetësues në shumë raste. Domethënë kemi profetin e Zotit, kush ishte profeti i Zotit dhe misioni i tij ndërhynte për martesë ose vitshin e pyetshin a të martohet me filan apo mos martohet me filan, çfarë këshille na jep, ku di unë, apo raste që ka ndërhyrë vetë ai, siç është rasti i Beriras, është një rast shumë interesant. Berira ka qenë e martuar me një me një me një, me një person, edhe në një moment të caktuar ai Berira lirohet nga Aishja, pa Aishja paguan edhe del nga nga skllavëria. Dhe ajo e lën burrin e vet. Ai smuret, bëhet keq, qan nëpër rrugët e Medines. Mm. Dhe shkon lajmi tek profeti alayhis salam. I thot profeti alayhis salam çfarë ke? Thot o profeti i Zotit, thot nuk mund të jetoj dot thot pa Berirën, pa pa këtë. Edhe i thot pejgamberi sa Aishës. I thot thirre, e thret. Edhe fillon të flasi pejgamberi sa. Berira kjo goca pa, po e ngjonte pejgamberin alayhis salam. Tha o pejgamberi i Zotit, ta bëj një pyetje? Tha po. Tha a po ndërhyn ti si njeri për këtë çështje që do të na bashkosh edhe një herë apo e ke nga Zoti, ka thënë Zoti thuj filan. Jo, jo tha, unë po flas nga vetja ime. Tha o pejgamberi i Zotit nuk bashkohem me, me të. Më fal, Po unë nuk bashkohem më me të, përderisa s'qenka nga Zoti, pas përderisa s'paska dhënë Zoti urdhër, jo thotë kam nga Zoti. Pra dua të them, jo vetëm që kanë nxitur pejgamberi alejhi selam, jo vetëm që Kur'ani nxit. Ka ndërtuar dhe mos të ketë po, divorce. Edhe bravo, ka donte që mos të ndodhte asnjëherë divorci, që mos shkatërrohet familja sepse ne dimë shumë mirë pastaj pasojat që sjell, që sjell, domethënë pasojat që sjell shkatërrimi i një familje, divorci etj etj. Pavarësisht se është diçka e lejuar, por është e lejuar atëherë kur s'ka më, s'ka mbetur më asgjë, edhe atëherë kur bashkimi kthehet në ferr. Qartë. Pra, ë a mund ta zbresim në aplikimin e këtij hadithi le të themi, edhe te kombi shqiptar, pra a e kemi borxh ne kombit shqiptar që të kemi shumë pasardhës që ta shtojmë këtë komb? Ajo që na ka mbajt neve deri më sot është pikërisht kjo gjëja, sepse kombi shqiptar, pra populli shqiptar. 700.000 kemi qenë diku nga koha e Zogut. Pastaj u bë me miliona, pra po, nga prindërit tanë. Po, mos të kishte vitalitet, mos të kishte vitalitet ky popull do të ishim shuar me kohë. Me kohë. Kështu që është edhe edhe si me thënë atdhetari kjo punë. Po, pra jo vetëm fe dhe besim dhe sevap, po është edhe atdhetari. Dhe mu për Zotin, domethënë, më dhem shpirti kur shoh se vitaliteti ka rënë. Qartë. Vitaliteti ka rënë. Pra ne duhet të jemi shembull, ne duhet të japim shembullin më të mirë. A e dum Zotin fort, a e dum profetin alejhi selam fort, a dum sevape në botën tjetër. Atëherë inna naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ne shkruajmë çfarë keni bërë dhe gjurmët. Fëmijët tanë janë gjurma më e mirë e jona për të ardhmen. Një dhe nga ana e le të themi atdhetarisë, ruajtjes së kombit është të bëjmë sa më shumë fëmijë që të ruajmë gjakun e të shtojmë gjakun e sepse nuk dihet se si vjen jeta dhe në momentin që nuk ka njerëz që kanë gjakun e këtij vendi, ore sado që të marrësh ti mercenar, sado që të marrësh emigrant, nuk e do vendin e vet askush siç e don. Ka brez mas brezi. Ai që e ka të vetin, si tha pejgamberi alejhi selam për për Mekën. Tha, Pasha Zotin, unë e di që je veni më i mirë, më i dashur te Zoti. Unë kurrë nuk do dilja prej teje, po mos të kish, po mos më kishin nxjerr. Pra, dashuria për Mekën mbeti e fshehur dhe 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 domethënë në brendësinë e tij alayhi salatu wassalam. Kështu që kjo është domethënë edhe feja na orienton për këtë, edhe nëse e duam atdheun fort, Kjo na çon tek familja, mbrojtja e familjes dhe jo vetëm kaq, po duhet të jemi të gjithë bashkë, pa dallim feje le të themi, kundër çdo axhende e cila dëshiron të shkatërrojë familjen. Qartë. Çfarëdo emri pastë, çfarëdo pan, uh, kështu le të themi reklame të bukur po. që që parulla që të ketë, në momentin që goditet familja, Në momentin që dëshirojnë që fëmijët tanë të na i nxjerrin nga kjo trashëgimi e bukur, nga kjo gjë e mrekullueshme dhe t'i kenë ata pastaj në kontrollin e tyre dhe të shohim përbindsha, jo më njerëz normal, atëherë ne duhet të jemi kundër dhe duhet të bëhemi bashkë dhe nuk duhet të shohim dallimet fetare në momentin që një rrymë e caktuar apo një lëvizje e caktuar apo një frymë e caktuar cënon familjen. Bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi sërish në studio. Ja pra kur u rikthyem sërish në studio. Atëherë hoxhë i nderuar, pak më parë ju përmendët axhendat dhe dikush kishte shkruar në një gazetë perëndimore, pra teksa e trajtonte këtë debatin e axhendës, le të themi kundra familjes, se dy dy janë palët, familja dhe kundra familja, pavarësisht emrit që i vëmë shumë gjini etj etj. Dhe thoshte që ore ky komunitet ose kjo axhendë, pse nuk shkon të jetojë në një shtet, në një ishull të vetin? Sepse thoshte zhduket. Pra mas disa kohësh ata nuk bëjnë fëmijë. Po pse vijnë pikërisht tek familja? Pra dhe pse e quante ai sulm për familjen sepse thoshte është pikërisht problemi i tyre të merren me familjen. Pra nuk është ke pjesa vet, se askush nuk i ndalon ligjet, por ata kanë axhendë që të hyjnë nëpër shkolla dhe të godasin familjen. Pra ky është kërcënimi real dhe direkt që ka sot familja, ose le të themi sulmi. Pas kësaj kush mund të jenë disa nga kërcënimet që realisht e rrezikojnë familjen? Atëherë, duke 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 marrë shkas nga nga fjala jote, domethënë, njerëzit nuk mund t'i robërosh pa i nxjerr nga nga grupimet e tyre shoqërore, nga bashkësitë e tyre shoqërore, që mund të jenë bashkësi, le të themi, nacionale, mund të jenë bashkësi fetare, mund të jenë bashkësi gjaku dhe familje. Pra, ë nuk mund t'i skllavërosh, nuk mund t'i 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 fusësh në një sistem ndryshe nga nga sistemi. jetësor normal që zhvillohet në të sot njerëzimi, vetëm se duke i nxjerrë nga dhe duke çmontuar rolin e familjes. Deri diku, le të themi roli i kombeve dhe i shteteve ka filluar të bjeri, deri diku roli i fesë dhe besimit është sulmuar nga të gjitha anët edhe nuk është më, le të themi, ë nuk është duke iu dhënë rëndësia e duhur. Ë tani ju ka mbetur dhe si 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 kala e fundit sulmi ndaj ndaj familjes. Për këtë arsye dhe unë e përmenda pra në pjesën e parë të emisionit që ne në çështjen e familjes nuk ka më ndasi, duhet të bëhemi bashkë se përndryshe do të zhdukemi dhe do të do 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 të humbim gjithë. Normalisht që familja ka, do të thonë përballet me disa disa sfida të forta. Le të themi sfida kryesore është sfida e e dobësimit në fe dhe në besim. Kur njeriu dobësohet në fe dhe në besim, nuk e sheh më familjen si prioritet dhe si diçka të rëndësishme, po e sheh si diçka që është, le të themi, nevojë fiziologjike, e sheh si diçka që duhet bërë për pasur vazhdimësinë, apo si nevojë. Kurse kur ka fe dhe besim, përveç kësaj ai e sheh si një kënaqësi e Zotit, e sheh se duke ndjekur rrugën e profetit, e se, e sheh se familja kështu do të jemi bashkë edhe në botën tjetër, shpërblimi është shumë i madh, çfarëdo që të bëjnë brezat që do të vinë mbas meje mua do të më vijë sevapi dhe shpërblimi etj etj. Pra është këndvështrim tjetër. Gjë tjetër që le të themi, ë, domethënë e sfidon familjen sot është materializmi. Pra ne jetojmë, sidomos tek ne le të flasim që njerëzit kanë qenë njerëzit kanë dalë nga një brez i cili është rritur shumë materialist. Materializmi nuk të lën të zhvillosh një familje të shëndetshme. Madje materializmi shkatërron edhe familjet e shëndetshme. Unë di raste që familje po shkatërrohen si në perëndim, si në Evropë, si në Shqipëri, duke u shkuar shumë mbas materializmit. Pra, ose të do të të vonojë në krijimin e familjes, jo po karrierë, jo po të kem pare, jo po të kem këtë, jo po të kem një shtëpi, or zotni iku jeta, shkove 30, shkove 35. E para. Ose kur ka familje, domethënë kisha një rast para ca ditësh, më ankohej dikush se fëmijët na kanë dalë jashtë kontrollit. O vllai thash, ti sa punon tha 12 orë në ditë. Sa i sheh fëmijët? I shoh ose nuk i shoh, tha. Tani ti më ankohesh mas 15 vitesh se fëmijët janë tjetërsuar, po normal më që janë tjetërsuar se nuk kanë parë babë tek shtëpia. Pra, materializmi edhe është pengesë. Kur them materializmi, ne nuk jemi kundër materializmit, se ne me këtë materializëm po ndërtojmë jetën tonë. Pra nuk është Islami si anti, koncept, si por se në momentin që tejkalon, bravo, në momentin që tejkalon caqet dhe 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 fillon dhe godet vlerat e ndërtuara deri më sot atëherë bëhet problem. Ëm arsyeja e tretë, mendoj, domethënë që është, le të themi, sfidë e kësaj kohe është teknologjia. Teknologjia, domethënë, po i çon njerëzit sot drejt një bote individualiste, sikur s'ka nevojë për asgjë. Di unë raste që flas me njerëz që njoh, ore për, për çfarë nuk martohesh? Po sikur sikur ka çdo gjë, domethënë, edhe teknologjia thash pra, domethënë po i dëmton shumë njerëzit. Vetë mjaftohen atë që shohin, vetë mjaftohen atë që kalojnë kohën aty dhe nuk i bën më përshtypje asgjë. Ë le të themi një sfidë tjetër që ka familja është mungesa e shembujve të mirë. Pra, s'ka modele. S'ka modele të mira, domethënë prindrit, martesat le të themi problematike kanë lënë një shije jo të mirë tek fëmijët. Të rritur me trauma, edhe i duket sikur po të vazhdojë ai, do të vazhdojë në të njëjtën linjë, edhe i duket që kjo nuk është normale. Po faktikisht kjo nuk është e vërtetë. Unë di raste shumë të familjeve shumë të suksesshme, të cilët kanë dalë nga familje problematike, sepse i ka shërbyer si me thënë, shembulli, eksperienca e familjes së tij që mos të bëjë të njëjtat probleme ai në familjen e krijuar, ndërkohë që ka ndodhur dhe rasti tjetër që ka ecur në të njëjtën linjë. Pra çfarë ka bërë i ati, vazhdon ta bëjë i biri ose çfarë ka bërë e ëma, vazhdon ta bëjë e bija, ndërkohë që ka raste të tjera, për shkak të mirë edukimit, për shkak të mirë shkollimit, për shkak të leximit, për shkak të besimit etj etj, fëmija nuk ka trashëguar problematikat nga që ka marrë, domethënë, nga familja. Le të themi, domethënë, ndoshta pra mund mund t'i përmbledhim, po, përveç atë që përmend në fillim axhendat, po. këto, si me thënë, le të themi këto janë sfidat po, më të mëdha. Në vetvete se lind një pyetje. Pra është ajo që e, e thotë edhe Nabulsi një nga thirrësit më me zë sot që që janë në perëndim, por edhe në Siri. Ë thotë që vetë pasioni që ka njeriu instinkti është si puna e karburantit. Pra nëse ti i vën flakën një cisterne nafte, hedh gjithë qytetin në erë. Por thotë po e kanalizove thotë nga rrugët inxhinierike ti prodhon energji, pra makinat, avionët. Le të themi, kjo që rinia sot qahet më shumë, që thotë pse feja duket sikur më kufizon të drejtat e mia. Dhe kanalizimi drejt familjes. A i ngjason pra kësaj lloj po, analogjie? Po, pra vetë pra. degradimi e kërcënon familjen, është ke këto pika? Absolutisht, po. Domethënë Islami nuk është kundër, le të themi, natyrshmërisë së Zotit, që njeriu të ketë, le të themi, pasion, dëshirë, që njeriu të ketë në gjuhën le të themi më më vulgar kështu epshet. Kjo është normale. Dhe Islami nuk është kundër kësaj. Si, si e menaxhon? Absolutisht, thjesht mënyra se si duhet menaxhuar. Pra kërcënon familjen dhe Për këtë arsye themi, kur, kur ka thënë Islami bëni sa më shumë fëmijë, çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që mos shofësh gratë e huaja. Kjo do të thotë që energjitë dhe kapacitetet të kesh ku t'i ku t'i harxhosh dhe të kesh ku t'i shfrysh. Po, në pra, produktivitet, pra absolutisht, po. Kjo është ideja, domethënë, dhe degradim. Për këtë arsye, domethënë, kemi një rast shumë interesant, kohën e profetit alayhis salatu selam. Ë vin një grup nga shokët e tij, thonë pejgamberi i Zotit, ne kemi vendosur të kastrohemi. Dhe zbriti ajeti kuranor që i ndaloi. Mm -hmm. Pse? Sepse nuk do Zoti që ne në emër të Zotit të kastrohemi. Qartë. Ose ato tjera që erdhën dhe thanë që s'martohemi. Çuna deri tha njëri prej tyre, tre çuna erdhën po. për vizitë dhe tha njëri prej tyre, unë tha do agjëroj e s'do ta do të mbaj domethënë Ramazan agjërim gjithmonë, tjetri tha, unë tha, unë tha do të falem gjithë natën, tha, e nuk do të të flej gjumë. Tjetri tha, unë tha s'kam për t'u martu, tha, që ta adhuroj sa më shumë Zotin. Vjen pejgamberi sa dhe i thotë Aisha kështu kështu thanë tre që erdhën për vizitë, tre çuna, tre erdhën për vizitë. Pejgamberi sa thirri që të mblidhen njerëzit në xhami, u mbush, u mbush xhamia plot. Tha dëgjo tha, ka ndodhur kjo ngjarje sot, vetëm po ju them diçka tha. Më i dituri, më i frikësuari, më i përkushtuari dhe më i miri te Zoti jam unë, nuk e them për t'u lavdëruar, por thjesht po ju njoftoj. Unë tha, natën edhe flej gjumë edhe falem. Agjërim, nganjëherë mbaj, nganjëherë s'mbaj, flas për agjërimin vullnetar, por tha, unë jam martuar. Cilido që del nga linja ime nuk e meriton të quhet pasuesi im. Cilido që del nga linja ime nuk e meriton që të quhet pasuesi im. Kështu që, domethënë, apo kemi historinë e Selmanit me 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 Ebu Dardan, pra që i vjen një ditë për vizitë dhe i thotë, e shef se ishin vëllezër, i, i pati vëllazëruar profeti alayhis salam. Dhe sheh gruan e tij që nuk ishte veshur mirë, nuk ishte, sa ishin martuar, i bën përshtypje. I thotë, oj kunatë, siç themi ne, domethënë, Si është puna? Se shoh diçka që nuk shkon. Jo, thotë ajo, mirë, thotë, po vllai jo, thotë, shumë i përkushtuar. A e kap ky situatën. Kur vjen vllai vet historia e njohur që tha unë nuk haj bukë. Pse tha? Jo do të hajsh me mua, tha, po e agjërueshme, atë çele tha. Pastaj në darkë nuk e la që të flej gjumë. Nuk e la që të falej, po tha flej gjumë. Pastaj në fund të natës u falën të dy, të nesërmen shkuan tek pejgamberi sallam. Tha, Ka të drejtë tha Selmani, ipi gjithsecilit hakun e vet, apo rasti i Amr ibn Asit me çunën e vet. E martoi Amr ibn Asit çunin e vet Abdullahin. Dhe ditën e parë, ditën e dytë, ditën e tretë e shef nusen plaku, pra vjehrri, e shef që nusja s'po i kushton rëndësi vetes. Tha nuse e re, mos me kushtu rëndësi vetes, ka diçka që nuk shkon. Qartë. O bijë, tha, si është puna? Pra, ai vjehrri i vërtetë, ai, ai, ai plaku i mirë. O i bijë, tha, si është puna, tha, ka diçka që s'shkon. Jo, tha, djali, tha, si po shkon puna me çunin? Jo, tha, mirë, tha, shumë adhurues. E kapi, shumë adhurues. Tha, çun hajde këtu, tha, si po shkon me nusen? Mirë, tha. O, si po shkon, i tha, mirë, tha. Si mirë, i tha. Ça bon ti natën? E pyet baba tani të birin. Falem, tha. Po sot, tha, jam agjërueshëm. Nuk i foli fare. Shkon dhe ankohet tek profeti alayhis salam. Tha o pejgamberi Zotit, m'ka zon halli me çunin, tha. Hë. Po e kam martu, tha, rri tu u fal, tha agjëron. Tha pejgamberi sa se ma thirr. E thirri. Vjen tek pejgamberi sa më thotë, çfarë bën ti? I thotë pejgamberi sa. Thotë falem, agjëroj, thotë dëgjo, thotë pejgamberi sa. Nëse ke për t'u fal, tha, falu një të gjashtën e natës. Nëse ke për të agjëru, tha, agjëro 3 ditë në muaj. Jo, unë mundem më shumë, mirë, tha, ekstremi që mund të bësh, tha, është një ditë po një ditë jo. Po Kuranin, tha, Kuranin, tha pejgamberi sa, lexoje në një muaj. Si tha në një muaj, unë do ta lexoj. Derisa e shoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha deri në 3 ditë tha më pak se 3 ditë tha nuk bën tha. Nuk e kupton më tha. Pra dua të them që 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 mbarëvajtja e familjes, ruajtja e familjes ka qenë ka qenë objektiv. Vetë profeti alajhi selam ndërhynte, sahabët e kanë parë si gjë të rëndësishme. Ne e kemi trashëgimi, domethënë gjyshërit tanë kanë qenë me nga 10 fëmijë, me nga 8 fëmijë. Rrallë të gjesh në brezin e gjyshërve tanë një familje me 4 fëmijë nuk ka pas. Ndërsa sot është fam, bërë familja me 4 fëmijë, thua, o, sa ke 4? Çfarë thua ti valla, po ty sa shumë pa, jo më asgjë s'është 4. Nga katra fillon. Qartë. E lartë. Pra, hoxhë i nderuar, çdo sistem hyjnor shkon nga familja dhe kush e sulmon familjen është sistem diabolik, le ta themi, absolut, sistem i keq, po, që nuk e do të mirën njerëzimit. Ja, absolutisht kurrë. Normalisht nuk e sqarojmë dot në një emision të gjitha rreth familjes, por u përpoqëm, le të themi, emblematiket dhe më kryesoret, pra, që e karakterizojnë familjen. Në emër të teleshikuesve ju falenderoj që ishit sot me ne dhe që bëtë këto shtjellime tepër dobiprurëse dhe informuese dhe gjithashtu falenderoj publikun që ishte me ne sot në studio në këtë cikël të parë të emisioneve të reja që kemi nisur Familja.